Miqtë dashur, rikthyem kështu në studio. Rrjedhën e programit Mëngjesit do ta vazhdojmë me bisedën në studio. Me neve sot është Perparim Blakaj, një poet i cili e ka botuar edhe një libër të dytë me titull Çdo gjë e mirë e ka një fund, i cili do të na shpalosë të gjitha detajet rreth këtij libri. Mirëmëngjesi Perparim dhe mirë se na erdhe. Mengjesi, falenderoj shumë për ftesën. A pritove mos gjuh, që shkalove rrugës? Faktikisht, po se s'jena mësu shumë herët, ndoshta me gjuh, mëngjes, po që si ja vleti. Atëherë, po shkojmë direkt në temë, çdo gjë e mirë e ka një fund. A mundesh më na tregu pak sa kohë ka që është botu ky libër edhe tematikën që e trajton? Çdo gjë e mirë e ka një fund, nuk ka dalë shumë vonë, po është botuar së voni, ka dalë, është publikuar së voni nga shtëpia botuese Armagedoni. Libri Çdo gjë e mirë e ka në fund ka dalë si rrjedhoj e një përkrahje pra nga Ministria e Kulturës, cilën e falenderoj faktin që e kanë përzgjedhur librin tim. Mirë, po nuk është që e kanë besuar se zgjidhet për faktin se është dërguar në mënyrë të shpejtë, edhe për këtë arsye kam menduar që nuk kam mujt aq m'ia dhon mundësinë librit ose m'ia dhon mundësitë këshillit librit që me vlerësu drejt, për faktin se gjithmonë shkrimtarët duhet me gjetë gabimet tek vetja, jo tek redaktorët ose jo tek korrigjuesit e librit. Kështu që unë jam falendërues shumë. Kështu që libri Çdo gjë e mirë e ka një fund ka qenë, do të thotë, me një titull tjetër, mirë po që është pranu, është korrigju pra titulli i tij, është korrigju përmbajtja, është korrigju pamja e tij. Libri Çdo gjë e mirë e ka një fund, është botu para një muaji, afërsisht ashtu një muaj jam bërë, dhe ka një tematik, do thotë, erotike, pak a shumë, ndërsa përmban edhe prozë poetike, përveç do thotë poezive. Po cili ka qenë ai titulli i mëparshëm deri te korrigjimi? Te kjo pjesa e fundit është fut, pra është tregu gjithçka rreth librit, pra nën 7 dryrë, ka qenë titulli i cilin ja kam vur unë ose redaktori, do thotë në bashkëpunim, edhe e kemi dërguar tek Ministria e Kulturës. Mirë po, me kalimin e kohës, pas korrigjimit edhe të përmbajtjes, atëherë kemi vendosur që titulli Çdo gjë e mirë e ka një fund, do thotë i përshtatet tamam, e kompleton, do thotë edhe përmbajtjen, i përshtatet edhe përmbajtjes, kështu që kemi vendosur me ndërru. Po kur ka filluar ajo ideja që me shkruaj një libër të tillë me poezi apo proza poetike të tilla erotike? Edhe sa kohë ka marrë deri tek finalizimi? Zakonisht shkrimtarët motivohen nga realiteti i përgjithshëm ose ndodh diçka gjatë jetës së tyre e cila i shtyt ata që me vendos ose me shkruaj diçka ose me shpreh në një formë tjetër. E vetmja formë cilën na mendojmë që duhet mi shpreh gjërat është nëpërmjet shkrimit. Pra, në atë të cilët edhe të jemi thirrur. Kështu që unë kam menduar që në atë realitetin e përditshëm, ose me thonë ma mirë atë realitetin e përgjumrat, ato gjërat cilat ndodhin zakonisht gjatë ditëve, që them se nuk janë zakonshme, po që zakonisht ne i thomi që janë zakonshme. Shpresoj që po më kupton. Po, edhe kam vendosur, do thotë që me shkruaj një libër. Libri është shkruar dikon parafërsisht 2 muaj, do thotë me kompletu shkrimin e tij, ndërsa me korrigjim me gjërat e tjera ka vazhduar edhe një 2 muaj të tjerë. Mirë po që faktikisht mu m'pëlqen puna, po gjithmonë kritika ose lavdin, thojza, mundet veç për lexuesve marrë. Po, cilat kanë qenë ndoshta nëse ke hasur në ndonjë vështirësi gjatë realizimit apo të shkrimit të këtyre poezive apo eksperienca, cilat kanë qenë, a mundesh më na tregu pak, apo si të ka lind ideja për një poezi të veçantë, nëse e ke ndonjë që dëshiron ta ndash edhe me ne dhe me publikun? Po, zakonisht kam thënë edhe një herë se personat e veçantë meritojnë gjëra të veçanta. Kështu që edhe kjo ka diçka të veçantë, ose për mua ka shumë të veçantë, po gjithsesi tek lexuesi mundet me tingëllu kjo ose si e ashpër, ose me tingëllu ndryshe, sepse lexuesi kur e lexon një libër, se vetë fillimisht kam qenë lexues, kështu që nuk po e vetash pozitën time në pozitën e tyre.
Kur e lexon një libër, njeriu mundohet gjithsesi me gjetë diçka brenda librit që i përshtatet atij. Edhe pastaj autorin ndoshta e pëlqen për faktin, jo për faktin e dukjes së tij, jo për faktin e fjalëve të tij, por për faktin se ai e ka gjetë veten brenda një libri të caktuar. Kështu që tek lexuesit pres që me gjetë veten në ndonjë pikë të caktuar. Ndoshta nuk e gjejnë gjithkund, po dikund do ta gjejnë. Edhe shpresoj që do të dalë sa më mirë edhe kritika e tyre, për arsye se ka gjëra të cilat janë realiteti jonë i përditshëm, nuk janë veç realiteti im, nuk janë veç asaj të cilës ja kam pushtuar, po është realiteti jonë. Pra e mundu që me i përfshi shumë poezi edhe këto proza poetike që secili lexues me gjetë paktën vetën te një poezi të caktune, me qenë se realiteti jo vetëm te ti, po te krejt është i njëjtë pak a shumë. Po sa poezi apo proza në gjithsej i përmban ky libër? Po libri edhe në përmbajtjen e tij i ka 66 faqe, do thotë duke përfshi edhe pjesën e prozës poetike Juventilja ime, se Juventilja ime është publikuar edhe në rrjetet sociale, ka marrë pëlqime, ka marrë komente shumë të mira, për këtë arsye kam vendosur në kontakt me redaktorin me përfshi edhe pjesën Juventilja ime. Kështu që vetëm pjesa e poezive arrin deri tek faqja 50, do të thotë 50 poezi janë të përfshira, ndërsa pjesa poetike janë nga 50 deri në 60, pra 10. Këtë sisoj e kemi ndarë edhe me quajt 2 kapituj, nuk bën, po e kemi quajt pjesa poetike në fillim edhe pjesa e prozës poetike në fund. Edhe po mendoj që është bërë një punë shumë e mirë nga shtëpia votuese Armagedoni, edhe redaktori i saj Blakaj, i cili më falenderoj, edhe ka marrë pjesë, do të thotë në 100% duke e bërë këtë libër të dalë sa më bukur fillimisht në sytë e mi, pastaj tek publiku mbetet e atyre me vlerësu. Shpresoj të jetë e kapshme për secilin që lexon ka ndaj poezi, ta themi kështu që ndoshta ti e ke ma për qefi ose ma të veçantë. Po ke dëshirë me lexuam. Okej, po shikoj tek përmbajtja këtu. Ato cilat ne i shkruajmë janë gjitha të veçanta për arsye që i përshkruajnë, do thotë, edhe momentet tona të veçanta. E padyshim që është edhe libri i përkushtuar ndaj. Gjithsesi edhe kur e shohim çdo faqe të saj, do thotë na kujtohet atë momenti cilën kur e kemi shkruar. Për këtë arsye tash e kam paksa vështirë me e përzgjedh, po diçka që po të kujtohet tash për momentin. Okej, po lexoj këtë pjesën e dytë, është edhe publikuar, mirë po ja vlen. Harrova për një qas ekzistencën, bota që nga një selule. Dielli i zymt vështron ret e vajton. Zëri mjezinit të qytetit u shton. Një lëpsar ngrej kokën e stot gjë, një i mëshirshëm nxjerr diçka nga xhepi. Pasuron shpirtin e vet dhe lëpsari buzëqesh. Megjithatë, varfëria prapë së shua, as të pasurit s'u ngopën, por një buzëqeshje megjithatë u dha. Në kohën e vuajtjeve të mëdha, të paktën dikush duhet të buzëqesh. Poezi shumë e bukur, çat ka shtyr me shkru këto? Po siç e përmenda edhe më parë, thash se realiteti përgjithshëm tek unë fillimisht ndikon më shumë ti. Realitetin cilën po jetojmë ose në shtetin cilën po jetojmë sot të lën shumë për të dëshiruar edhe të lën shumë për të shkruar. Kështu që realiteti përgjithshëm, nëse vazhdojmë e bojmë veç një ecje thjesht në qytetin e Prishtinës, edhe shohim lëpsarët në rrugë, ose shohim njerëzit cilët kanë zemër të madhe edhe ju japin atyre lëmosh, atëherë gjithsesi tek ne ndikon ndoshta, po edhe tek secili cili edhe pse nuk ka ndoshta atë shpirtin poetik ose atë shpirtin e shkrimtarit, ka me ndiku tek ai me pa prej një anë tjetër, do thotë tek ana e bamirësisë ose tek ana e lëmoshës, tek ana e mëshirës që kanë njerëzit ndaj të tjerëve, ose në këtë rast shqiptarët ndaj njerëzve të tjerë. Po kjo do thotë na bën edhe me shkru, na bën edhe këto gjëra me i hedh letër, për arsye se gjërat cilat nuk shkruan ose historitë cilat nuk shkruan humbin. Kështu që edhe ne
ndoshta jo që bëjmë histori, po thjesht dëshirojmë çdo realitet cilën e kapin sytë tonë me kap edhe dora dhe me shkru. Po, gjithë ata që dëshirojnë me ble këtë libër, ku mundën me gjetë? A është në gjitha librarit kështu? Jo, është tash libri sa ka dalë, kështu që jemi duke bë marrëveshje me Prishtinë, Tiranë dhe në Maqedoni. Do të thënë do të shtrihet edhe vendet e rajonit. Dikun javën tjetër ose pas 2 jave do të jetë në Shkup edhe Kumanov, do të jetë në shitje. Pastaj do të vazhdoj me Tiranë, do të jetë në librarinë Librat që dua. Personat cilët janë në Tiranë zakonisht e frekuentojnë këtë librari ose librarit për rreth, cilat ja përkushtojnë kohën më të madhe ose kohën e tërësishme ja përkushtojnë librit, kurse në Kosovë është gjithkohën. Pra kam lënë edhe një numër kontakti, cilën njerëzit mundin me kontaktu, edhe me porosit për qytetit cilët dëshirojnë. Në Prishtinë mundem me gjetë atë shtëpia botuese Armagedoni. Do të jetë tash edhe në 3 pikat shitjes për librarit ABC në Prishtinë. Pastaj do të vazhdoj edhe me ushtri në Gjilan, Prizren dhe në qytetet më të mëdha. Turoj shumë suksese, po çmimi i librit është i voletshëm për gjithë? Mendoj se i plotëson, çmimi është 4 euro. Do thotë, unë mendoj që i plotëson kushtet e një qytetari, pra që me e ble, për arsye se e di edhe ti edhe unë kemi qenë student, dhe jemi akoma student, edhe e kemi parasysh një libër ose një diçka që na pëlqen, ose që të cilën s'bën pa të, ndërsa e gjejmë një mënyrë me ble. Edhe njerëzit cilën nëse e dëshirojnë, pra tash mëse po bëhet fjalë për librin tim, nëse dëshirojnë librin, atëherë do ta gjejnë një mënyrë për ta bler. Po nëse nuk e dëshirojnë, mjafton një telefonat edhe unë do t'ja sjell. Po, Perparim e përmenda unë edhe në fillim të intervistës që ky nuk është libri i parë që ju e keni botu edhe më herët, për te i syve, apo nëse s'gaboj. Është edhe ky një libër me poezi, apo jo? Po. I botun më herët. Po, për te i syve është i botun me 21 shkurt vitit 2017. Ka qenë date e mirë për arsye se kam dëshiru me qenë me 17 shkurt në përvetorin e pavarësisë Kosovës, mirë po dihet ato procedurat cilat i ka shtëpit botuese dhe publikimi, edhe është shty për disa ditë. Mirë po që gjithsesi ka dalë ajo cilën unë e kam dëshiru, kështu që edhe publiku e ka mirë prit shumë mirë, kopit gjitha janë shit për në një kohë shumë të shkurt, ka kalu tash gati 2 vite në shkurt i bën, mirë po unë jam i kënaqur do thot me rrjedhën ose me procedurën ose procesin cilin e ka pas libri. Tek libri i parë kanë qenë poezi, ka pas edhe prozë, ka fundi njëjtë sikur tek libri i dytë, përveç se çdo gjë e mirë ka në fund ka prozë poetike, aty ka pas prozë. Vetëm prozë. Po, vetëm prozë. Edhe do thot dallimin mes saj edhe librit të dytë do thot është se ka më pak poezi, libri i dytë ka më pak poezi, poezit janë më të pjekura, edhe ato sythet e tepërta të cilat i ka përmend, do thotë edhe redaktorit tek libri i dytë, tek libri i parë nuk janë shkurtu, për faktin se redaktori i parë, do thotë ka menduar se gjithçka e cila i pritet, çdo syth e cila i pritet tek libri i parë do të jetë diçka që e shkatron autorin si libri i parë. Për arsye se unë kam vendosur se çdo poezi ka menduar që është e mirë në syrin tim, po që tek publiku zakonisht nuk tingëllon. Tek libri i dytë, ashpërsia ndoshta e redaktorit ka ndikuar më shumë që unë edhe me u pjek, edhe me mendu 2 herë, ndoshta ose 3 ose 4 para se m'ja dërgu ndonjë poezi ose ndonjë shkrim dikujt. Po, a pritet edhe ndonjë libër tjetër në një periudhë qoftë afat shkurt, qoftë afat gjatë? A ke mendu? Po, e kam premtuar edhe një herë, po e premtoj sërish, libri i tretë do të jetë definitivisht novel, do të jetë pjesë e prozës, kështu që e kam prit që edhe libri i dytë, ndoshta kam marrë atë fillimin e kritikave, pse libri i dytë prap nuk doli novel, ato cilën e presin njerëzit shkrimtarëve zakonisht, po ka qenë ashtu një punë ndoshta pak e ngutshme sa i përket librit të dytë, po se gjithsesi nuk i pije pishman që e kam botu, faktin se është pjesë e një realiteti tim, është pjesë e një përditshmërie ndoshta, ose pjesë e emocioneve aty, ndjenjave të mia.
Libri i tretë do t'jetë novel, po nuk do ta shpalosë më shumë novelën për arsye se duhet me ardhë prapë në emision. Të presim prapë edhe në shpalos. Por me gjithatë kjo mbetet diçka e jotja krejt jetën. Përveç kësaj ta quajmë si lloj kritike, pse nuk ka dalë novele, pse prapë poezi edhe prozë poetike. Deshta të pyes ma herët, prej kur ke qenë ndoshta më i vogël ose kështu, cilat kanë qenë edhe komentet që i ke marrë, reagimet e shumta, po besoj, që i ke marrë qoftë për këtë libër, qoftë edhe për librin e kalun. Apo ndoshta edhe kur ke fillu me shkrime, si i vogël. Me shkrime kam fillu si i vogël, po njëjtë si shumë shkrimtarë cilët nuk i kam botu faktin e frikës. Tek ne ekziston ajo ndjenja e frikës kudo që shkojmë, çdo aktivitet që bëjmë. Nuk është thjesht vetëm shkrimtarët kanë frikë me i botu shkrimet e tyre, sepse pritën keq ndoshta. Mirë, po është faktin se jo që ndoshta pritën keq, po ndoshta nuk e kënaqat egon, po e quaj, egon tonë personale, që ajo cilën e ke botu me dalë mirë. Kam fillu me shkrime qysh i vogël, por nuk i kam botu deri në vitin e parë të fakultetit, ose në fundin e maturës. Në vitin e parë të fakultetit, ndër personat të parë, ndoshta që më kanë shtyt me botu diçka, sepse unë kam vazhdu me publikime, po me botu diçka në letër, ka qenë profesori Fatan Krasniqi, profesori i morfologjisë dhe sintaksës, e cili më ka dhënë në fakultet, edhe a më ka shty ndoshta me shprehja talentin tim, më thojza që me vazhdu me botu, edhe me po edhe profesorët e tjerë ose rreth e em, fillimisht miqtë e mi, se zakonisht aty fillon gjithçka, me po se është talent thjesht, apo thjesht dëshirë që dëshiron. Është dëshirë pra që ke për me shkru. Se ka shumë dallime, se njerëzit ndahen ndoshta edhe në dy pjesë. Tash po e marr përgjegjësinë me nda, po ose ke talent me shkru, ose dën. Ose thjesht dën me shkru. Që për shembull, unë e du shumë për me shkru, ama e di që nuk kam talent për me shkru. Se edhe kur kam qenë e vogël kështu, fillojsha me shkru në poezi, në kështu në për revistat shkollës, do jam votu, do si jam votu, po me kalimin e kohës e kom marrë vesh që nuk jam për autore. Perparim poetike edhe një diçka të fundit, përveç gjithë këtyre, ti ke marrë edhe titullin vitin 2017, si poeti më i mirë, nëse s'ka po. Po, klubi Podguri e ka nda një titull si poeti më i mirë i vitit 2017. Tek ne shkrimtarë, do thëtë, nuk qënë pesh në shtatë çmimet, sa qënë pesh edhe kritikat e lexuesve ose kritikëve letrarë. Kështu që unë ju jam falendërues, ju jam mirë njohës gjithmonë edhe çdo ftesë që cilat më bëjnë, para se me ka një shkrimtar, para se ndoshta me u njoft pak më shumë, unë jam ka një lexues edhe nuk kam admiru, vazhdoj me admiru njerëz, vazhdoj me admiru personalitetet shumëta, aty kanë qenë edhe Kim Mehmeti, kanë qenë autorët mëdhej, po gjithsesi unë jam ndje shumë i privilegjum edhe jam ndje ndoshta më shumë i tërprum, se sa privilegj për mua ka qenë me marrë pjesë aty edhe me thonë që hej, unë jam poeti më i mirë. Po jo, zakonisht unë nuk i ndi ashtu. Unë i shoh njerëzit e tjerë, kam dëshirë që tjerët me u ngrit, po nëse për diçka të cilën unë e prezantoj, tash po prezantoj libra, kam qef me u vlerësu nëse meritoj vlerësim. Nëse nuk e meritoj, thjesht nuk dim. Do ndrama. A ki ndonjë poet kështu që ndoshta ka qenë frymëzim ose inspirim për ty? Kam lexu historinë e letërsisë, po e quaj histori e letërsisë, faktin që çdo gjë që ka ndodhur e kam lexu. Më shumë tek shqiptarët, po përmend tash më ke fut në fare. Pak ngusht, a? Pak ngusht. Jam tërheq, po përmend tash në përgjithësi kështu për mos me i ndashur. Ose një që të përshtatet më shumë në atë karakterin tënë që shkruan. Kur kam shkruar poezi të cilat kanë rimu, do thot me rima, kam menduar që po shkruaj ndoshta si Pushkini ose ndonjë autor i madh, po që faktikisht më vonë kam rrit se s'jam as afër. Kështu që kam filluar me admiru edhe këta tjerë, të cilët janë më dobë se Pushkini. Admiroj letërsinë ruse, letërsinë amerikane, pa harru letërsinë franceze dhe angleze asnjëherë, po gjithmonë duhet më kthej te burimi yt,
pa letërsinë kombëtare, asë njëri për neve s'kish mujt ndoshta me njoft historinë, fillimisht se ndoshta kur e përmendim Skënderbeun e kemi parasysh se Marin Baleti ka shku për Skënderbeun, shkrimtar. Po gjithsesi aty gjendet historia, aty gjendet letërsia, fillimisht. Për me admiru, Lazgush Paradeci, do ta përmenda një emër, Lazgush Paradeci është në poetët që unë i konsideroj më të mirë shqiptar, edhe pa dyshim që është poeti më i mirë shqiptar. Kështu që te ai kam gjetë frymëzim shkaku i poezive të tij, të cilat kanë qenë aq të thella, aq të bukura sa që thjesht më ka bërë me admiru aq shumë edhe me harru ndonjëherë edhe çfarë po ndodh më është kur kam lexuar poezitë e tij, botën ç'është po sillet edhe ç'është po funksionon. Tek poetët ose shkrimtarët evropian edhe botëror mundem të përmend Leon Tolstojin, Dostojevskin ose Oscar Wilde, ka autorë të mëdhej, autorë të shumë, cilët zakonisht nuk mundesh ndoshta me i ndash të sigishtat e dorës, me përzjell më të veçantin, se të gjithë e kanë atë ndikimin e vetë edhe kanë shtrirjen e vetë madhe, cilën e kanë pas në kohë të caktuar e që kanë mbijetu. Po gjëja më e veçantë për një shkrimtar është me i mbijetu kohës, nuk është thjesht me botu. Se kam njohur shkrimtarë të shumë të cilët botojnë libra, edhe shisin 3.000 kopje, 5.000 kopje, po ashtu që e përmend është edhe presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, 70% investojnë në marketing, 30% investojnë thjesht në biznes. Kështu që edhe ata nuk është gjithçka tek shitja libra, nuk më impresionon të thotë me shit 500 kopje, 1000 kopje, nëse shiten veç 300 kopje, 400, më shumë të gjatë gjithë kohës, do thotë po që vlerësohet, lexohet, edhe njerëzit të thirrin, diskutojnë për ty në lidhje me atë libër, ajo është kënaqësia jote. Jo gjithmonë vetëm me ble, me mbush në vend, bibliotekën. Po shpresoj që edhe ti kime qenë inspirim për poetët e rinj, edhe ta gjejmë vetën të paktën 2 prej këtyne poezive. Po të falenderoj shumë që ishe pjesë e mëngjesit, nëse ke diçka për më shtu për fund. Faleminderit edhe për te, shpresoj që libri i dytë ka me arrit atë ndikimin cilën unë e kam parashiku, edhe ashtu që e përmendet ti me gjetë dikush vetën brenda ti, po tek inspirimi thjesht ta më ndal pak sa për fund, tek inspirimi për poetat e ri, njerëzit kanë shumë modele të cilat mundin me djeg, i ndjekin modelet e mëdhaja, unë jam modeli më i vogël që mundet me djeg, kështu që edhe modest është. Jo, zakonisht kam që më Në pse jo? Në të ardhmen, nuk i di e tarës, po shikojmë. Faleminderit shumë për parën që ishe sot me neve.